Petrit Vasili, nën kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka dhënë një deklaratë për mediat lidhur me vendimin e Bundestagut Gjerman për hapjen e negociatave të Bashkimit Europian me Shqipërinë. Në një dalje për mediat, Vasili tha se qeverisi duhet që të plotësojë të gjitha kushtet e vendosura në rezolutë. Në kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, quajti spekulime deklaratat se negociatat do të hapen me plotësimin e vetëm dy kushteve. Në një dalje për mediat, Vasili tha se negociatat nuk i hapen Shqipërisë nëse nuk plotësojnë nënt kushtet e vendosura nga Gjermania. Hapje negociatave përmjet kapitujve do të ndodhi vetëm kur të konstatohet plotësimi i kushteve dhe janë të gjithë kushtet pasus. Pra, nuk ka hapje negociatash me plotësim dy kushtesh, por kërkohet plotësimi nënt kushteve. Dy kushtet e para janë premisë për të filluar për të folur për këtë çështje. Shumë e rëndë e pakapërcyeshme është roli i Shqipërisë në rajon. Roli i Shqipërisë në rajon ka shkëlqyer në drejtim të dimensionit paqes, stabilitetit dhe kontribuimit për një konstruktivitet të bashkëpunimit rajonal. Dhe Shqipëria e kampione kësaj gjëje, e në vijushmëritë majorancave që kanë ndryshuar njëra tjetrën, ka qenë pika lidhëse e gjithë majorancave. Humbet këtë rol dhe detyron Bundestagu Gjerman që të thot, deklaratët politike për bashkinë popullatës shqiptare në Shqipëri, Kosovë e tjerë mund të çojnë në konfliktet paparashikueshme në Ballkanin Perëndimor. Ato duhet ndalen me njëherë, sepse kjo përpjekje do ishin të papajtueshme me antarësimin në BE dhe do të çonin në ndërprerjen e negociatave të antarësimit.